Rreth 3000 njerëz çdo vit në të gjithë botën humbin jetën nga hepatitet virale. Inflamacioni i mëlçisë shkaktohet nga 5 lloj virusesh: A, B, C, D dhe E. Dy prej tyre e tregon mjekja infeksioniste në Spitalin Hygeia Iris Koshovari, konsiderohen më të rrezikshmet, ndërsa mënyrat e transmetimit janë disa. Në veçanti, virusi i hepatitit B dhe hepatitit C mund të zhvillojnë sëmundje kronike që mund të sjellë pasoja të rënda si kancer i mëlçisë dhe ciroza e mëlçisë. Virusi hepatitit A dhe E transmetohen me rrugën fekale orale, pra nëpërmjet kërtitjes së ushqimeve të infektuara, ndërsa hepatiti B, C dhe D transmetohen nëpërmjet marrëdhënieve seksuale të pambrojtura, përdorimit të shiringave të kontaminuara dhe sekrecioneve të tjera trupore. 2 në 3 persona nuk kanë dijeni se janë infektuar, 5 nuk shfaqin shenja të sëmundjes gjatë gjithë jetës, shumë të tjerëve mund t'ju duhen dekada, ndërsa tek disa, simptomat mund të zhvillohen 2 deri në 6 javë nga ekspozimi ndaj virusit. Mund të jenë simptoma të përgjithshme, të cilat fillojnë me lodhje, pa fuqi, mungesë oreksi, ndjesie të vjellit, dhimbje barku, shpeshherë urinimin ngjyrë të errët, sverdje të lëkurës dhe të sklerave dhe defekim me ngjyrë të bardhë. Në ditën botërore të hepatiteve, mjekja apelon për t'ju drejtuar specialistit për t'ju nënshtruar ekzaminimeve, kryesisht nëse bëni pjesë në një prej këtyre grupeve. Gratë shtatzëna, pacientët me sëmundje kronike, me diabet, hipertension, pacientët që i nënshtrohen hemodializës, pacientët që përdorin droga intravenoze dhe grupi i homoseksualve. Sa i përket në veçanti formave gastrointestinale si hepatiti A dhe E, tretimi është vetëm suportiv. Për hepatitin A ekziston një vaksin. Ndërkohë që për hepatitet B, C dhe D, ekzistojnë antiviral specifik për një grup popullate specifike. Prej vitesh, ekziston vaksina e hepatitit B, e cila aplikohet në rutin për foshnjat që lindin nga nënat e infektuara dhe për popullatën që është në rrezik, veçanërisht për punonjësit e shëndetësisë. Mbi 300 milion persona në botë vuajn nga hepatiti B dhe C. Megjithkëtë, mjekët e konsiderojnë këtë sëmundje të nëndiagnostikuar dhe të nëntrajtuar.